8 pjesëtarë të komunitetit sërb në Forcën e Sigurisë së Kosovës u kanë kërkuar zyrtarëve që të lirojnë nga detyra për shkak të, siç thuhet, rrysnisë së Beogradit ndaj tyre. Që nga fillimi i këtij viti, zyrtarët në Serbi kanë kundërshtuar vazhdimisht, ndërsa kanë bërë thirrje edhe për largimin e serbëve të Kosovës të përfshirë në Forcën e Sigurisë, që shihet se ushtria është e Kosovës. Disa raste të djegjes së makinave kanë ndodhur në verën e Kosovës që lidhen kryesisht me familjarë të pjesëtarëve sërb të Forcës së Sigurisë. Zëvendës Ministri i Forcës së Sigurisë së Kosovës, Borim Ramadani, thot për zërin e Amerikës se qeveria është thellësisht e shqetësuar me ndërhyrjen e drejt për drejtë të Serbisë në sista shkeljen e të drejtëve të njeriut ndaj serbëve të Kosovës. A i thot se Serbia ka shtuar trysni në format të ndryshme ndaj pjestarve serb të Forcës së Sigurisë. Pra ka më shumë se 4 muaj prej kur është intensifikuar fushata e presioneve dhe kërcënimeve nga ana e Serbisë ndaj qytetarëve serb të Kosovës, duke përfshirë këtu edhe pjesëtarë të FSK-s, kryesisht përmes intervistimit ose marrjes në pyetje, intimidimit në forma të ndryshme të tyre, por edhe të familjarëve të tyre, dhe si e tilli ka vendosur në një situatë më të vështirë, më të komplikuar. Zoti Ramadani thot se për të liruar nga detyra, një pjesëtar të Forcës së Sigurisë kërkon procedura dhe si pas ti do të ndërmerën në konsiderat të gjitha mundësi që këta pjesëtar të ndimohen të qëndrojnë në detyrë. A i thot se për këto të rysni kanë informuar dhe partnerën të komtar dhe se Kosova do të vazhdoj të mbështes pjesëtarët sërb në Forcën e Sigurisë. Ne mund t'i garantojmë gjithë pjesëtarët e FSK-s edhe ata të komunitetit sërb, se janë të barabartë dhe kanë karrierë profesionale për vete, për komunitetin e vetë, për shtetin e vetë, Kosovën, dhe si tillë FSK-ja Kosova nuk ndalet nga këtë lloj presione. Kjo vetëm sa e dëshmon anëherë se Serbia po dëmton interesat e sërbëve të Kosovës. Njohës të zhvillimeve të sigurisë në vend thonë se aktet e fundit janë një shantazh që Serbia përmes instrumenteve të saj po ushtron ndaj komunitetit sërb në Kosovë, posaçërisht ndaj atyre që janë përfshirë në Forcën e Sigurisë. Pjator Avdiu nga Qendra Kosovës për studimet të sigurisë thotë se zhvillimet pozitive në këtë institucion me përfshirjen e komuniteteve po shtyjnë autoritetet serbe të ndërmarrin hapa të tillë. Kjo po ndodh për shkak se kohëve të fundit, në vitin e fundit sidomos, është rritur numri i komuniteteve që janë rekrutuar nga ana e Ministrisë së FSK-s dhe veçanërisht ka rritje të përqindjes së pjesëtarëve të komunitetit sërb nga veria i Kosovës që kanë apliku dhe janë rekrutu në Forcën e Sigurisë së Kosovës dhe shërbejnë si kurse pjesëtarë tjerë dhe thëtë qofë nga popullata shumit shqiptare ose nga komunitetet tjera pakisë jo sërbe. Zoti Avdiu thotë se autoritetet vendase nuk duhet të zmbrapsen nga trysnia dhe në të njëjtën kohë duhet të rrisin mbështetjen ndaj pjesëtarëve të komunitetit sërb. Aktualisht në Forcën e Sigurisë së Kosovës shërbejnë rreth 135 pjesëtarë të komunitetit sërb, numër ky që është shtuar viteve të fundit. Forca e Sigurisë së Kosovës u themelua në janar të vitit 2009 në bazë të planit të kryer negociatorit të Kombeve të Bashkuara Martti Ahtisaari, në bazë të cilit të shpallur edhe pavarësia e Kosovës. Shëndrimi i saj në ushtri po pamundsohet për shkak të mosbajtimeve të përfaqësuesve politik të serbëve të Kosovës, të cilët bashkë me Beogradin vazhdojnë të kundërshtojnë ngritjen e tyre. Ata thonë se një gjë e tillë është e papranueshme dhe rrezikon sigurinë e rajonit. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.